Në Gjergjit, komanda duke par aftësit e ti dhe tërmërin e ti, i dha detyre të rej që tërpëmëj piken e shtabit të Nekosit. Mori pjesë në militarë sërbë, ushqua në luftimet e pushticës në atë luft, ku vron shumë ushtarë sërbë, Ganeu Zuri Rëbë një ushtarë. Ganeu luftën me të fëqishme e bëri në Luzhnicë, ku heroikisht vritët se bashku me komandant Kumanoven e shok të tjerë, duke mbrojtur kalane maleve të Berishës. Azem Kastrati me nufken Mustasja, lindi në vitin 1958, shkullën fillore e kreu në vendindje të mesme në Drenas. Në qershor të vitit 1998, ju bashkan gjithë luftës shqirentare. Mori pjesë në shumë luftime, si në Fushticë, Caralev, Divjak, gjatë ofenzivës së fundit, ishte me detyrë në Zbërcë, ku edhe ra heroikisht, pa kushtuar as pak jetën e ti, edhe pse dihet krejt se tre qershori ishte ofruar fundit të luftës në Kosovë. Ai nuk e kushtoi jetën, nuk ju shmang vdekjes për atë vaj. Hysni Murseli Husi, u lind në vitin 1966 në Nekos, shkollën fillore e kreu në vendlindje, të mesme në Drenas. Luftës shqirtimtare ju përgjigj me dëshirë të madhe. Mori pjesë në shumë luftime në Nekos dhe në Lapushnik. Me tetë paret të vitit 1999, bjene prit dhe vritet nga tyre dëshmorve, në obligon që t'i ruajmë të gjitha vlerat e luftës shqirtimtare. Një popull që ditë respektoj dëshmorët herojt e vetë, sakrificën e njerëzve të ti, që ditë a qëmoj lirin. Aj e kryon atë, e ruan atë, edhe ecë për para. Por nëse një popull nuk ditë qëmoj gjakun e derdhur, nuk qëmojnë sakrificat edhe si bën ato, aj popull rrezikon ardhmërinë e ti. Popull e yn, bëri sakrificat e mla, derdhi shumë gjak, për lirin e shumë pritur, dhe do të di ta qëmoj gjakun e derdhur për liri. Në emër të fshatit dhe në emrin tim personal, familjeve të dëshmorve u shprej ngushëllimet më të sinqerta. I përjetshëm qoftë kujtimi për dëshmorët. I lehtu qoftë dheu atyre. Lavdi gjithë dëshmorëve. I falemderit. Fjallën e ka kryetari i këshillit komunal, Zoti Izet Ibrahimi. Të nderuar dhe shumë të respektuara familjet e dëshmorëve, të nderuar eprorë e ju bashkëluftëtarë të brigadës 121, që u rrethshtuat dhe marshuat triumfalisht në betejat tona për shlirim. Kam për obligim që të shprehem më të veçantin ndërim në këtë përkujtim, që do të jetë për ne gjeneratat që vijnë dhe ato që do të na sjellë kujtim, nga se ju takon respekti, sepse me porosin tuaj u bëm më të fort, u bëm shumë më të qëndrushëm dhe më të lehtë për ecje ka qëllimi final. Përkujtimi i kësaj ngjarje le të jetë thirrje dhe që obligon që ata që me këtë heroizëm dhanë më të çmuren tonë lirinë, të mbajnë për herë në përmendoret më të bukura të dhëut. Le të jetë për ne vizion për kushtimi, guximi dhe porosia që ata lanë. Me adhurim, respekt dhe nderim të veçantë heroizmit tuaj. Lavdi. Të nderuar familjet e dëshmorëve, të nderuar ushtar dhe ushtarak, të nderuar bashkëfshatar të dëshmorëve të kombit, ju përshëndes dhe ju uroj dhe ju përgëzoj për fatin që patëm të gjithë, për të pas në mesin ton ushtar dhe luftëtar të devotshëm të lirisë, të pavarësisë dhe të demokracisë
për të cilin skursyën asgjë, asë më të shtrajten jetën, nga Beograd. Unë të pas luftës, para se gjithash është vepër e vendosmëris dhe sakrificës se ushtrishim tonat Kosovës dhe poplit ton liridashës, e pastaj edhe ndihmes se pa kursyar që erdhin nga bashkësia ndërkombëtare, nga bashkimi evropian, nga NATO-ja, e veçanërisht nga shtetet e bashkuara të Amerikës. Të dim, të ruim dhe të avancojmë atë që kemi fituar me gjak dhe sakrificat e shumëta. Lavdi dëshmorëve të kombit. E falenderojmë Zotin Jakup, e kanë madhëruar të bimin ton pjesëmarrës nga gjitha trojet shqiptare. Tani para jush përfaqësuesit e Preshevës. Unë nuk jam përfaqësues i Preshevës, e ndiej veten i Dranicës, mbas edhe këtu kam marrë pjekurinë e Brunisë. Falënderit që më keni bërë ftesë dhe që më ndaluat. Më dhatë fjallë në këtë përkujtim të këtyre herojve. Nana, babalar, motra vlezër dhe ju fëmi, ju jeni krenar që ja dhatë Kosovës më të dashurit, bitë e juaj dhe i tërë kombi me zemrë shqiptari krenohen dhe janë krenar. Ju Dranicasit, i dhatë më së shumti dëshmor, pjesë të trupit të invalidve, luftës dhe martir. Vetëm se e keni kuptua se pa luft nuk ka liri as shqipni etnike. Unë jam dëshimtari gjallë, si edhe shumica vlezërve të mirë Dranicas, se nuk i kanë lëshuar vatrat e tyre, edhe pse kanë qenë të vetëdijshëm për sfaruesin e tyre, se shkau ka qenë i pamëshirshëm të të gjitha moshët dhe qinit. Dhe në fund, do të thosha, nderi dhe lavdia bie mbi dëshmorët e kombit. Lavdi dëshmorëve të kombit. Lavdi ushtrisë filimtare të Kosovës. Lavdi. Fjala njerëzve të këti mesi ka bërë që të dëgjohet, e shkruar dhe e thanë, jo vetëm brenda, po edhe jashtë kufive. Ftoj para jush bashkëfshatarin, krijuesin Adem Gashi. Bashk familjar dhe bashkëfshatar dëshmorëve, bashk luftëtar të tyre, u mblodhëm këtu sot, edhe një herë, të nderojmë veprën dhe kujtimin e atyre që pushoj në lirinë e amshuar, madhështor dhe të dinitetshëm. Ju e dini tashma, si që ditën edhe këta paranesh, se vitet e vujtjes e të robris nuk numrëshin, por numrëshin dekadat. Një mbushje e tillë priste shpërthimin e lavdisë shqiptare. Ne të gjallët kemi hisën epokën e tyre, se këta e bën epokën, e bën epopenë, e lavdis, e ban Kosovën. Guzimi dhe heroizmi i Ganeut, i Azemit, i Hysneut e i të tjerve, për krah mira dëshmorve, nuk na le që për kujtimet dhe kujtimet t'i shëndrojmë në vajtim, por në forës bashkimi, respekti dhe dashurie. Fjala lavdi që e shqiptojmë në rastet të këtila, shëndrohet në parull boshe nëse nuk e kuptojmë si betim. Kur bëhet ajo betim? Mas shumëti, jara bimër e Zot, e gëzof shlirin këtu e 2000 vjetë. Falënderit shumë. E falënderojmë Zotin Milaim për mesajin e dhënë, dhe tani ftoj njërën dhe luftëtarët e para të kësa janë, dhe të fshatit tonë,
Elmi plakajnë që ta mërë fjallën. Pjesëmarrës të këtij tubimi për kujtimor. Duke më pashndjer me ju dhëmbjen dhe kënaqërinë, me lejoni të ju shpresoj ndjenjën dhe respektin tim më të lartë për sakrificën dhe veprat e tyre të ndritur. Lufta heroike në Kosovë ishte e përgjakshme dhe tragjike në përmosët e soja, por krenare dhe heroike në idealet dhe qëllimet e soja për të qenë në fund edhe fitimtare e përgjithmonshme e këtij trolli. Ishte UÇK-ja, ishte ushtria jonë e lavdishme, ajo që zgjoj nga gjumë i mendje të fjetura, ishte ajo që i kthev këti populli kënarin dhe dignitetin e në përkëmbur sa e sa herë. Ishte po kjo ushtri që ndroj rjedhën e historisë këti populli, duke i hapur asaj rrugën drejt qirimit nga pushtuesi barbar. Historia jonë e re ka qka të shkruaj për heroizmet e ushtarve tonë. Edhe Ganiu, edhe Azemi, Hysniu janë pjesë e kësa historie të re. Këta dhe të shmore tjerë, anë në këmë Kosovës, dhe të betër përhen në kujtesën e popullit dhe në zëmët e ne bashkëftëtarëve të tyre. Sepse shdo luft, nëzjerë herojt të vetë, e dëshmoret si kur lindin për të bërë herojnë. Populli shqiptar është dëshmitari sa e sa lufta edhe përpjekjeve për liri, të cilat kërkonin sakrifiz dhe vetmohim, trimëri dhe guxim, dhe për ta rritur këtë, kërkoheshin akte heroike, të cilat dhe përshekuj shkruajtën me gjak historinë tonë të re. E gjaku të madhe ka dhëmbjen, të gjatë e ka kujtimin, edhe në të gjatë e ka dërimin. Qenë nga shumë e vështirë, të gjendësh për balë lapidarit tuaj, o shok, e zërin të mosua të gjojmë, zërin që në beteja jep të kushtrim, jep të guxim, për para vlëzër, të shkojmë, buqet gryke la pushrikut, gjemon gryke cëraleresh, armiku për sulman, por zëri juaj është kuda, në fladin pranveror, në këngën e bilbilit, në posheshin e fëmive, në këto male që me gjak i lat, kuda në jetën ton, zëri juaj jehan. Ju që dheshe të lirin më shumë se jetën, shkuat në pavdeksi, ju që ratë për liri, uri lindët për sëri, ju që dheshe të historin, edhe vetë në histori hytë, ju që deshet atë shumë Kosovën, thellë në gjirën e Kosovës në nënhytë, hytë dhe përjetësi, duke u lartësuar atje, ku e kanë vendin më të dashurit atë dheut, në pantonin e ndërgjegjës e kombit. Ju ishit të thjesht e fjallë pak, por vej pra juaj përri që historia të flasë për ju, ndaj në esot për ulemi më respekt, para vej për suaj sublime, lumë ju që me pjetet në rojnë dërbreza, ju që idealin tuaj për shërimin e Kosovës e lartësuat me jetën tuaj, duke ja falë atë të Kosovës. Jeta dhe vepra juaj e shëndruar tashmë në përjetësi historike do të jetë shembull dhe urdhërim për gjeneratat tashme, për mbrojtjen e lirisë së Kosovës dhe për pjekje dhe synimeve për bashkimin e trojeve shqiptare. I përjetëshëm qoftë kujtimi tyre, lavdi të shmorëve të kombit.